Këto mos nga provo Çerçizi. Nuk është Vlorë. Le të janë mentaliteti popullit. Okej, hajde. Se unë i thosha Çerçizi, Krishti do të Çerçizi. Marin, hajde ulu, Marin. Ulo Si e Marin. thua atë, ku me çon atë? Do marrë me vetë valla. Do bëj luftë. Mos më nga Nevin është nga tromo Çerçizi. Nevina. Mos ma ngatro mu Çerçiz Topullin tha. Kështu të dedikuar gjithë. Fola për këta dy. Kujton se jam unë Çerçizi. Mos e ngatro më. O, Mos e ngatro më, thotë, e ke ngatruar te bluza. E morën O, dhe... Gjesti, Jo, se sot fola për këta të dy, se ka kuptuar Hajde, akoma. Mirë, më lëre Çerçizin, Bom, më stila, shoni tani. Nevina është thua. Hajgare, hajgare gjë. Jepi Nevina. Hajgare, është hajgare. Nevina. Hagare, Gallat. Hajde, kush e ka? Drejtë, drejtë, shiko, me që ja bët një pyetje dedikuar gjithëve, e kam me Eglin. Si mendon se do vazhdoj marrëdhënia me Gjestin kur dalësh nga shtëpia? Si mendon? Gjesti Një sekond. Si mendon Egli? Si mendon Egli? Një sekond, një sqarim. Si vazhdon marrëdhënia? Si mendon se do vazhdoj, jo si do Ja, ja, një sekond, një sekond. Pyetja është e bukur. Një sekond. Si mendoj? Si mendon se do të shkoj? Jo, si do doje, po si mendon. Si mendon? Si mendon? Gjest, gjest, mos në hyjtë fjalia e dytë. Do të thënë regjia Mos qeshti, mos ndiko. Ja, kamera atje është. Çfarë kemi më? Egli, po që Egli, more, mos e ngacmo gocën. Shumë të qartë me këto reagime. Deri në një moment caktuar, deri para disa ditësh, kisha një përshtypje tjetër. Po këto dy ditët e fundit, fatkeqësisht nga ana e tij, mendoj që nuk do vazhdoj asgjë. Megjithatë, ngelet për të parë, s'dua ta gjykoj që këtu brenda, do pres, do bëj si do bëj dhe 48 orë që ta marr si Bash përgjigje. që tha, që ta unë kom e vazhdu me ty një vjet. Që ti po me natë të të mirë Një vit klerik. Vazhdon Julka. Julka. Me këto pyetjet me gjëra malli janë bërë, por në